krijojmë me recetën tjetër. Atëherë, Florenca ka vendosur sot t'ju propozoj mish me patate. Nëse s'ju kishte vajtur mendja për ta bërë, ja u kujtuam. Për ta realizuar, unë e di shumë mirë që të gjithë ju dini, megjithatë unë po ja u them për bërësit, që do ju nevojiten. Duhet 500 gram mish tul, mish viçi. Tani njerëzit mund ta bëjnë edhe me mish tjetër apo jo? Po, me çfarë të duam, mish deri, për shkakun mish deri special bëhet. Pra nuk është domosdoshmërim, megjithatë receta që Florenca ka zgjedhur kështu e ka. Duhet 1 kg patate, duhet 1 kokër qep, o duhet 1 domate, duhet hudhër e thatë dhe hudhër e njom, madje se i hodhëm të dyja. Ndërkohë, përveç kësaj, ju nevojitet gjithashtu 2 gjethe dafin dhe mos harroni asnjëherë erëzat që janë kaq të rëndësishme për këtë pjesë dhe për këtë recetë, që është rigoni, është piperi, është kripa dhe vaj i ullirit. Të gjitha këto, ja u thash si prallë. Të gjitha këto i përdorni. Sepse më prite mua sa të bëja gati tigani, na? Nuk ka që. Mos u shqetëso fare ti, oho, e rregullojmë. Alban, duhet jemi të lirshëm dhe të natyrshëm. Të besushëm që këto gjëra janë... Ne jemi më shumë se që duhet dhe njëherë, pa hajtë. Këto gjëra janë të nevojshme. Pa tjetër. Tani. Do të ashti pse përdor këtë tigan. Pse përdor këtë tigan? Mirë. Mirë. Po pra. Po marim të tjerë, si puna këti, kemi disa. Ja, kjo është ftohur. Po. Po, është ftohur. Nuk të djegë. E mas unë, gjithmonë du të ashof unë, është ftohur. Se Florencës të gjitha i duke të ftohur, adhe nëse është duke baluar akoma, e ftohët është. Sa e për plasa? Ska gjë. Ja të kështë dhe buka. Buka e misrit. Êshtë pjekur? Mhm. Do skuqen në do të një? Do skuqen të një? Po. Të më thënë, nga pjekja në skuqe. E po këtë të bënë tani krokante. Po. Me qik tjafë. Jo, i kemi me salës. Me salës. Po, mund të apim me salës djathi? Po, pa tjetër. Shiko, janë versionet pasaj si pas qies njerëzve. Si ju pëlqeni ju, Quna? Me djathë, apo me salës djathi, apo si që pojë për Florenca? A, me kosë, më thonë. Me kosë, po ja salësa kosit, kosë është i trash, i kulluar. Êshtë... I kulluar. Êshtë kosë pa ujë. Po, i kulluar. Ja, dhe djathë, dhe vaj ulliri, më thonë. Po shiko? Edhe që krigonë. Mi pak të vaj në ulliri të Alban, të hedhim këtu, të ngrohim këtë. Ka filluar edhe stafi, do të ne api këshu, se i harrojmë e pasirë vaj në ulliri, do nga u kujtua. Më jemi një pak grafikën, do e lutesha të bukës e misrit, ose bukët e misrit të vogla, bukë misrit të vogla, si ti themë në kësajnë? Jo, vogla. Bukë misrit të vocëkla. Të vogla. Bukë të vogla misrit. Po. 250 gram mjell misrit. Një liter uj valuar duhet, duhet një luk vaj dhe vaj për skuqje. Ndërko për shëqëruese, është salca e kosit, që duhet 100 gram, na duhet hudra e fat, na duhet kripa, na duhet piperi, na duhet vaj ulliri dhe speci i kuq, jo djegës, jo pikant. Po, kjo grafika re më përqen shumë. Unë, po, shumë e bukur është. Ka gogja sy edhe është... Ka shumë e rëzana, shpa ndaj. Po, po. Ndërko shumë, po? Ja, këtë po bëjë Alban, por... Do të aprovosh ja t'jap këtë që është, po, urdhra. Është bukë misri? Po, bukë misri. Kjo bukë misri ka vetëm ujë, kripë dhe mirë. Shiko, anvisat mund t'a bëjnë dhe me bukë misri të gatshme, t'a blejnë, që ose përtojnë t'a bëjnë vetë, por unë i rekomandoj t'a bëjnë me bukë misri të bërë vetë. Po jo, një sekonda. Ndryshon. Ndryshon, sepse buka e blerë e misri të shumë e fort. Po. Ndërsa kjo... Pret procesin për të bërë. Êshtë gjysë me bërë. Po, po. Që do të thotë, kjo tani ka marrë një pjekje, por ama nuk është aqë krokant, është e butë. Ndërko bukën e blerë të mizrë që e blenin në market, këtë ju në furat e bukës, ajo është e përfunduar si proces. Shë që kam përshtypjen, jo se s'mund të bëhë atë, po kam përshtypjen kjo është më idealja për të realizuar këtë recet. Shumë e thjeshtë. Ja vaj të nga bëhet pak. Ka që, haun. Jo, nuk t'jap më Alban. Me mi shka që, ha këtë. Po duhet të truaj se mos më rëmbendo një. Të bëjt laga.
Po edhe unë bëjsh akalba. Ndurko, për... Po. E tani, ja gabimi që bëj gjithmonu në emision. Ha, e tani s'plas do. Po, ja po zhjena, ja. Do e lëmë në maksimum të praturë, no? Po, e kam lënë, në maksimum e kam lënë. Shumë mirë. Ndërko të bëjë unë salcën të përgatis? Bëjmë salcën, jo, shiko, atë që të bëjmë? Po. Do bëjmë një pausë të shkurtër se të shkojmë në një klip. Okay. Dhe ndjekim një klip. Okay. Janë klipe që ne sjellim her pasere për t'ju informuar për produkte të ndryshme. Dhe ndërko që ju shikoni klipin, unë shkoj pipa kuj. Dhe rikthehemi vetëm pas pak. Mos gabofsha, unë është fare lule diellit. Shikoj, janë vërtet shumë të mira. Janë vërtet shumë të mira farat e lule diellit, në përgjithësisht gjitha farat. Madje, siç ju thash edhe në fillim të kësaj pjese, ju rikujtoj që vetëm pas pak të jemi me doktoresh Albana Dakën për t'ju dhënë këshilla zonjave të cilat janë shtatë zëna dhe në procesin e laktacionit dhe gjatë gjithë intervistës, gjatë gjithë këshillave do kuptoni që farat janë një element shumë i rëndësishëm dhe shumë i pasur. Jo vetëm farat e lule diellit, por edhe farat të ndryshme të cilat duhet përdorur patjetër në gatimet tuaja. Kështu që keni vëmendjen në orën 10:10 mos gabofsha, ashtu i bie, po. Në 10:10 do të japim këto këshilla për të gjitha zonjat, 7 zëna dhe ato që janë në procesin e laktacionit. Është një guid e mirë ushqimore, free, falas. E theksoj këtë, sepse doktoresh Albana sigurisht bën një dhuratë për të gjithë ata të cilët janë duke na ndjekur, se këto regjime ushqimore zakonisht i gjeni me pagesë. Që bërët ja ty? Unë përzive salcën e kosit, Me vaj ulliri, me hudrën e thatë, të master shefit, pak piper, pak spec të kuq, jo djegës. Po të kishe hedhë dhe qik spec të kuq? Do t'ja ku e kam gati, mos unë dzito. Po jo nuk po dzitohan, po të kishe hedhë se... Ti si kur ke lindur 7 ani, kore? Fare, 8 ani, 9 ani, kësi i bije, edhe zoja dilja, si isha rahat. Si i the, i the që... Zdua, po më nëzorën. Kam bërë me vaj ulliri, Alban. A, da edhe shusi për ti. Kjo është një shoqëruese shumë e mirë. E keni vënëre që këto kohë kemi filluar të japim ca shoqëruese? Po. Se helbete jeni në shpi, nuk dini dot, darkave, që të kaloni mirë me shoqërinë, mund t'i thrisni në shpi shoqërinë dhe të bëni kështu gjëra të vogla. Se kishim ndezur këtë... Ja. E kishim ndezur, po ishte tetreshë. A, okej, mirë. Nuk është qameti, thuaj. Po, pra, po. Shumë e bukur. Ja të kështë salca, pas taj kam përshtypje në gjitha këtë bukët, të cilat do s'kuqen dhe vendosë shuanat, ne? Mirë. Lëre mos e pyet. Lëre mos e pyet, Alban. Është shumë interesante si recetë. Ndërko, ju rikujtoj. Mishi po zhjen. Po. Ju rikujtoj që mishi po zhjen. Po. Po përveç kësaj, ju rikujtoj që të gjitha recetat e Florencës dhe gjitha segmente, gjithçka që farë ndodhë në këtë program, i gjeni çdo ditë të shfaqura në kanalin zyrtar të ABC News në YouTube. Futuni ABC News Albania dhe aty keni pa diskutim të gjitha segmentet dhe recetat e programit. Por jo vetëm kaq, keni mundësi që të gjitha recetat, po fokusohem tani te recetat duke qenë se jemi në këtë segment aktualisht, keni mundësi të gjeni edhe tek abcnews.al, tek faqja zyrtare në internet e ABC-s dhe pa diskutim tek ABC News të ka pëtëja mëngjesit në Instagram dhe në Facebook me foto të përfunduara, me receta të gjitha i gjeni aty. Jemi ku do, një afton që të keni të shirë. Alban, më gjej pak rigonin e master shefit se më duhet në fund fare t'ja hedh pak. Rigon, kjo është rozmarin, kjo është kanel. Rozmarin, atër. Po këtu, kemi këtu? Jo, kemi këtu. Ja, kështë. Ja të kështë rigoni. Kujtë dhe hedhësh në fund të bukës? Në fund. Bukës edhe asajt. Edhe salcës. Po në fund. Ta heqëm këtë? Hiqe. Së ma prish panoramë. Na duhet në fund fare pak për gjellën. Po, këtu ka, si që thamë, ka vetëm vaj ulliri dhe... Vaj ulliri dhe spec të kuq jo djekës. Jo pikant, në re. E mbajmë këtu, do t'a servirin vetëm pas pak, pa me rak. Buka e misrit, thonë që është më shëndetshme se sa buka të pak të prata të cilët mundohen të mbajnë dietë. Dhe zakonisht, t'ja u shpjegoj pak këtë gjënë, pse thuhet kështu. Zakonisht, drithrat e pa procesuar
janë gjithmonë më të mira dhe përfiten më shumë nga organizmi. Kështu ndodh buka e bardhë për shemb. Buka e bardhë është mjeli i bardhë i cili gruri është procesuar, ka kaluar, është hequr ajo lëvozhga e cila ka përmbajtje shumë të mirë në vitaminoze dhe pa diskutim përveç se ka edhe fibra. Dhe fibrat janë të shëndetshme. Dhe prandaj misri është pak më i mirë ose quhet më i mirë. Unë kam parë një dokumentar që nga misri bënin gjithçka. Nuk e keni idenë, domethënë. Më përpara për shembull, të parët tan misrin përdorin se gruri ka qenë më i pakët, më i rrallë. Po. Edhe ka qenë dhe më i shtrenjtë. Patjetër. Çdo gjë e rrallë është e shtrenjtë. Po, pra. Siç ka qenë mbaj mend se pavarësisht që ti the sa vjeç ke qenë 3 vjeç për gulashin para 13 vitesh, mbaj mend që ka qenë një miell që quani miell misri romak. Jo, këtë se mbaj mendun. Se ishte i ashpër. Se kam kapur, si duket, kam qenë periudhën që kam punuar shumë edhe... Ti punon akoma shumë. Po, ti punon pa fund. Po si ka mundësi që punon kaq shumë, edhe do më thonë edhe në këto... Po ja, shumë. Pas kaq vitesh, do më thonë, vjen një moment që ti thua, okej, tani do të qetësohem pak se kam punuar gjithë tjetën. Jo, është si të mësohesh. Duhet të pranoj pastaj që jemi futke ajo rruga e portës fundit. Lëre! Çan këto rrugra me portrat fundura. Po. Lëri këto. Jo, po ashtu. E kemi bashkëkuftare që kur lindim Alban, duhet ta pranojmë. E vërtet. Duhet ta pranojmë. Nuk duhet të jemi egoist. Tani ne për 7 minuta i bëjmë të gjërat? Po, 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 patjetër, ja. Ti e që ti iki pak e ndyra. Ju rikujtoj edhe një herë, se ja u kam thonë edhe disa herë të tjera, po gjithmonë kujtohem t'ju them, që mos harroni asnjëherë të na shkruani nëse keni një recetë e cila është e trashëguar, është e vjetër, është e veçantë. Pra keni të trashëguar nga dikush, se mua më pëlqejnë shumë të gjërat të cilat janë bazike dhe janë tradicionale. Na shkruani te KPC-ja e mëngjesit në Instagram dhe në Facebook dhe bashkë me Florencën ju mirëpresim këtu në studio. Për të realizuar, pse jo, Florenca? Po, pa tjetër. Me kënaqësi. Të na mësoni madje që edhe ne ta realizojmë, pse jo. Ndajini me të tjerët recetat që ju mendoni që janë shumë të veçanta. Ju mirëpresim pafund ABC-ja e mëngjesit në Instagram dhe në Facebook. Si u bë kjo punë, dikur thonin përpara se të se vërtet kemi qenë 3 vjeç, po ama fakt që të lasht jemi. A u jo, dikur thonin, për shumë, na shkruani, jepni më adresën e e-mailit, kur ishte adresa e-mailit, dikur ishim, wow, ose numrin e telefonit, na shkruani së mësë tani, na shkruani në Instagram. Ti është, bukur pasën, sakë, gjithë keni Instagram, të gjithë. Florenca, urdra, po. Duhet të servirim. Ja. Sepse, po pra. Jo, i vetëm këtë, duhet të fatë të tjetërën. Po pra, dhe të tjetërën, ja. Po pra. Na pra, ja pra, do thoshte Romir Zalla. Si do thoshte? Na pra, po pra, ja pra. Ka pas shprej në rolet që ka luajtur. Ta bëj unë. Po pra bëj. Ta lash pse më largova. Ma besove mua këtë gjën? Po, pse u largova unë? Pse mos ta besoj ti? Tani filloj unë. Shiko, po të them që tani të ca gjëra po të dalin tepër. Urdhro? Po të dalin tepër ca. Po, më dalin tepër? Po. Do më thonë që mos tuash pse i hëngre. Jo. Jo, këtë e shofun që do të që ta hashti. Jo, se s'flas do të pasaj, ku ka mujnë atë, jo. Popre. Kaq ti, lë kaq, apo të vendosë më shumë? Po ja, vendosë edhe atë gjej një vënd shtyjnë që ka ta shtyjnë, hapra atë radhën. Hapra radhën. Ja. E po, unë duhet të aprovoj edhe me salë. Po pra, aprovoj. Ta një sekundë, përdojrë këtë. Po do bëhet pisë. Mos ma prish pjatën se do në... E prish pjatën, pastaj, jo, nuk e bëjta një se pastaj. Ti hoqa, më falë. Ti vendosë shkëtu? Jo, s'ka që. I kaloj unë, ja. Mi kaloj. I kaloj me një herë, i marrë me këtë spatullën. Fikim të sopën se do digjemi të përcolohemi. Po, po. Dhe... Ja. Ja dhe kjo këtu. Ja dhe kjo këtu. Edhe kjo këtu. Edhe kjo. Të lumë të lëbë. Edhe kjo. Lërë, mos e pyet. Take. Qunë për shpi. Ta vendosë këtu unë këtë.
Tani këto për pastaj, kemi mbaruar me atë, ti kaloj pak te dhe do fillojmë të servirim patatet me mish. Ju bëjmë pastaj një rezume të shpejt të gjithë çfarë kemi bër dhe të shkojmë në reklama. Dal nga dal. O Florenca, unë dua centro. Pa tjetër. Më ke bërë dhe mua si veten. Unë nuk doja centro, tani kam filluar edhe unë të dua centro. A ta marrë këtë portokallin, se më pëlqen. Më shkon me patatet. Bëj çfarë duash. Bëj çfarë të duash. Bëj çfarë duash. Bëj çfarë duash. Ja, ja, ta vendos këtë. Po, të pastrojmë çik të pjatën. Po, ja te ke. Pita pastrojmë. Po. Një sekond. Një minutë vendos edhe këtë çik se është domati aty bukur. Ma bërë atë vajnë... Aty e kam, ja të tasil tani. Po. Ja të kështë, ja të kështë. Kjo, rigonin ma kërkove, ja të keke, edhe këtë ja të keke. Jo, është më këshu, më të hedhur. Shumë mirë është rigoni. Edhe kësaj? Po, po. Jo, nuk e prishun. Le bëje vetë! Se do pëtuash pasaj, shi si aholi, do më thot, direkt. Të lumë shinduart. I ke qarë. Dy receta të thjeshta, por me shumë shije, një recete plot, si që është mishi i viqit me patate, në një formë shumë praktike që e keni bërë që të gjithë me qindra herë kam përshtypje nun, më ndimoni tani do ju lutesha me recetën grafikisht, që t'i vëm pikën këti segmentit programit, nisën nga të doni, do ju ndjek unë, pa merak, dhe jate kësht pra mishi me patate. Më jep një grafikën, jate kësht 500 gram mish viqi tull, 1 kg patate, 1 kokër qep, 1 domate, hudhër e thatë, duhet gjithashtu 2 gjethe dafine, rigon, piper, krip dhe bajulliri. Procesin e keni parë me Florencën, në fillim mishin. Mishin. Pastaj në i tigan më vete... Qepën me domate dhe pastaj kam hedhur tek mishi patatet dhe i kam bashkuar të gjithë bashkë, kanë marrë një valë të letë me pak ujë në fillim, dhe pasaj i kam shtuar ujën, derisa janë mbuluar patatet. Dhe i kam lënë të zjerë. Anvisat duhet a ullin, ne e rritëm temperaturën për efekt kohë, anvisat duhet a ullin temperaturën dhe patatet duhet të zjejnë në qef të vetë. Patatet në qef të vetë. Pastaj, kemi këtë recetë këtu, që është buka e misrit, ose buk të vogla misrit, 250 gram miell misri, 1 liter me ujë të baluar, 1 lug vaj, vaj për skuqe dhe për salcën shoqëruese, salcë kose 100 gram, hudhër e thatë, krip, piper, vaj ulliri dhe speci kuq jo djegës. Bukën e misrit e kemi bërë në fillim e kemi ndosur në furrë apo jo? Po, kam vluar miellin e misrit me ujë dhe i kam hedhur pak kripe dhe pak vaj, dhe në momentin që është trashur dhe është bërë një mas polente e plot, atëhere e kam shtruar në një tavë të lyër me vaj, e kam futur në furë. Kaq, pastaj? Pastaj e kemi hequr nga tava, e kemi prerë në shirita të vegjët, dhe i kemi bërë në buk të coptuarat të vogla, të cilat i kemi kavardisur. I kemi kavardisur dhe ja të kështë rezultatit. Lumë shinduart. Faleminderit, Alban. Do shihemi sërish të hënën bashkë, fundjavë të mbarë. Faleminderit edhe juve. Presim me shumë vëmendje të shohim se çfarë propozimesh do kesh për javën tjetër për gjitha ambisat që janë duke na ndjekur. Dhe mos harroni asnjëherë që të gjitha recetat e Florencës keni mundësi të gjeni në kanalin tonë zyrtar në YouTube, ABC News Albania, në abcnews.al, që është portali apo website i zyrtar i televizionit, edhe pa diskutim në Instagram dhe në Facebook, ABC e mëngjesit. Na gjeni aty gjithmonë. Faleminderit. Faleminderit, Alban. Shkojmë në publicitet dhe rikthehemi vetëm pas pak. Do rikthehemi, do me thënë, jo në studio, kam shkuar tek doktoresha Albana Daka dhe bashkë me të, si që thash, do t'ju japim këshilla të gjitha zonjave që janë në proces të shtatë zanis aktualisht dhe në laktacion. Janë
shumë të rëndësishme këshilla që do ju japim, sepse do të mësoni se cilat janë produktet dhe ushqimet të cilat duhet i përdorni dhe s'duhet i përdorni, por mbi të gjitha në fund të gjithë intervistës, të gjithë procesit të gatimit, se do japim dhe receta specifike se si ti realizojmë çfarë produktesh të përdorni, do japim këshilla ose një regjim ushqimor të mirë fillt për një javë, nga hëna në të diel, për mëngjes, drek, dark. Kështu që na ndiqni. Reklama.